Dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Në këtë edicion do të ndiqni. Basha bën deklaratën e fortë, populli do të vendosë në referendum për kthimin ose jo të dënimit me vdekje, kur demokratët të vinë në pushtet. Opozita përshëndet kthimin e ligjit të teatrit, Erd Bylykbashi deklaron presidenti shmangu krijimin e një precedenti të rrezikshëm. Demokratët sulmojnë Ballën, u thoi disa herë me të akuzuarin për drogë, kreu i grupit socialist paralajmëron tjetër padi ndaj Salianjit. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Sociologët përshëndesin nismën për mbylljen e pikave të basteve, të hartojë strategjia për të ndihmuar ata që kanë varësi ndaj bigjozit. Tragjedi e rënd në Greqi, 11 emigrantë humbën jetën pasi furgoni u përplas me kamionin e shpërtheu në flak, identifikimi mbetet i vështirë. Të hënën përpjekja e parë për miratimin e ndryshimeve kushtetuese në parlament, opozita e vendosur të çojë Maqedoninë në zgjedhje. Lulzim Basha ka bërë një deklaratë fortë nga mati pas takimit me të afërmit e viktimave të masakrës në fshatin Shëlli. Lideri i opozitës tha se populli do të vendosë me vot në referendum për kthimin ose jo të dënimit me vdekje, kur demokratët të vinë në pushtet. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka premtuar organizimin e një referendumi për kthimin e dënimit me vdekje në Shqipëri. Deklarata e pazakonte e Kryedemokratit u motivua nga ngjarja e rëndë në Mat, ku një 51 vjeçar vrau me automatik 3 persona. E mbrëmjen e së premtes, pasi vizitoi familjet e viktimave, Basha garantoi se do t'jenë shqiptarët ata që do të vendosin për dënimin kapital. Unë personalisht jam i gatshëm që këtë pyetje t'ia shtroj popullit shqiptar, qoftë si referendum, në momentin që Partia Demokratike do të marrë përgjegjësinë për qeverisë vendin. Nga mati, Basha theksoi se rivendosja e rendit do të jetë prioritet për Partinë Demokratike. Për mua, për Partinë Demokratike dhe për opozitën, rivendosja me dorë të hekurt e rendit publik, rikthimi moralit në forcat e rendit, kujdesi për jetën e qytetarëve, që nga kryefamiljare tek moshuarit e në veçanti fëmijët, lufta pa kompromis kundër krimit, që po drogon fëmijët nëpër shkolla dhe po merr rrjet pafajshme nga mëngjesi deri në darkë, është prioriteti ynë numër 1. Deklaratat për rikthimin e dënimit me vdekje nuk kanë munguar gjatë viteve të fundit, por ato kanë mbetur në kuadrin e artikulimeve emocionale. Dënimi i fundit me vdekje në Shqipëri është ekzekutuar në vitin 1995, pasi në këtë vit Shqipëria u bë antare e Këshillit të Evropës dhe është kusht që çdo vend antar i Këshillit të heqë dënimin me vdekje. Në vitin 1999, gjykata kushtetuese shfuqizoi nenët e kodit penal që flisnin për dënimin me vdekje, duke argumentuar se Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë nuk e lejon aplikimin e dënimit kapital. Në këtë këndvështrim, premtimi i Bashës për referendum për kthimin e dënimit me vdekje duket pothuaj i pamundur. Pas vendimit të presidentit Meta për të kthyer teatrin sërish në kuvent, Partia Demokratike thot se ligji është i pavlerë, duhet të hidhet në kosh. Erd Bylykbashi deklaron për Vizion Plus se kreu i shtetit arriti të shmangte vendosjen e një precedenti të rrezikshëm që do t'i hiqte presidentit të drejtën e vetos. Ilir Meta e rrëzoi për të dytën herë ligjin që i hap rrugë ndërtimit të teatrit të ri kombëtar, një praktikë që nuk është ndjekur më parë nga asnjë president. Nënkryetari i grupit parlamentar demokrat Erd Bylykbashi ka qenë i pari që kërkoi nga kreu i shtetit që të vendoste sërish veton. Në gjykimin tim nuk është praktikë e re, është presidenti i Republikës ka zbatuar eksakt kushtetutën. Logjika juridike që ndjek Bylykbashi ka të bëjë me pranimin nga mazhoranca të vërejtjeve të kryetarit të shtetit, duke votuar pro dekretit presidencial. Në këtë moment, sipas Bylykbashit, ligji i teatrit kishte rënë e duhej bërë një ligj i ri, duke akuzuar shumicën se shkeli kushtetutën, duke i quar presidentit një ligj që mbante të njëjtin numër. Ishte truku i Edi Ramës, kryeministër, që kërkoi ta kalonte ligjin antikushtetues me pretendimin se presidenti nuk e kthente dot, vetëm pse Edi Rama kishte ruajtur numrin e vjetër. Këtu do të ishim përpara një precedenti shumë të rrezikshëm antikushtetues.
Sipas nën kryetarit të grupit parlamentar, sa herë që parlamenti voton pro dekretit, duke ndryshuar ligjin, presidenti i lindet drejta ta shqyrtojë atë, pasi vetëm kështu mund të shmangen precedent rrezikshëm, kur kryeministri do të synonte t'i vite të drejtën e vetos kreut të shtetit. Kjo mund ndodh me marrëveshjen e detit, kjo mund ndodh me çështje të tjera shumë të rëndësishme, kaq të rënda sa rasti i ligjit të teatrit apo dhe më të rënda se kaq. Për fat, presidenti i Republikës e theu këtë lloj tentative dhe sot jemi përpara nevojës që ky ligj i teatrit hidhet në kosh. Në themel të dekretit presidencial për teatrin qëndronte argumenti se ligji ishte i ri, pavarësisht se ruante të njëjtin numër, duke krijuar kështu terrenin për kthimin e tij për rishqyrtim. Asnjë president më parë nuk e ka bërë këtë interpretim, pasi qoftë në kohën kur kryeministër ishte Sali Berisha, qoftë gjatë mandatit të parë të Edi Ramës, gjithnjë parlamenti ka miratuar ndryshimet në ligj bashkë me votimin e dekretit dhe krerët e shtetit kanë dekretuar vetëm shpalljen e ligjit. Edhe për Vizion Socialiste për Integrim, kthimi për herë të dytë në kuvend i ligjit të teatrit është një vendim i drejtë. Sipas kryetarit të grupit parlamentar Petrit Vasili, me këtë veprim presidenti Ilir Meta respektoi kushtetutën. Është në radhë parë një rrezë shprese që kushtetuta e këtij vendi, ligjet e këtij vendit kanë një institucion i cili respekton. Dhe është shumë dhe i parë dhe më i fort që është dhënë për respektimin e ligjit në një moment ku ligji vetëm shkelet, në përkëmbët, dhunohet, apo është i tëri në funksion dhe në favor të qeverisë kundër interesave të vendit. Së dyti, ka mbrojtur me këtë gjë sërish një pronë publike të cilën çakejt e qeverisë të bashkisë duan ta shqyen sa më parë për ndar 200 milion euro, ku secili ka futur lugën atë tepsit madhe, se këta të tepsis janë këta, edhe se cili do të marrë copën e tij. Opozita publikoi dokumente që sipas saj vërtetojnë lidhjet e Taulant Ballës me të akuzuarin për droget Mont Bego. Ervin Saliani i tha se kreu i grupit socialist udhëtoi 25 herë me Begon, por i menjëhershëm ishte reagimi i Ballës që paralajmëroi një tjetër padi ndaj deputetit demokrat. Partia Demokratike i është rikthyer lidhjeve që ajo pretendon se numri 2 i Partisë Socialiste Taulant Balla ka me Mont Begon të dënuar për trafik ndërkombëtar droge. Deputeti Ervin Saliani ka akuzuar Ballën se ka udhëtuar jashtë vendit më shumë se 25 herë me Begon. Deputeti socialist Taulant Balla rezulton të ketë udhëtuar jashtë vendit me trafikantin e drogës Edmond Bega me të njëjtin avion, ku destinacioni më kryesor ka qenë Vjena, Athina, Korfuzi, Parisi apo Malizi. Vetëm në Vjenë kanë udhëtuar plot 14 herë bashkë. Si kundër përgjigje, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla ka paralajmëruar se ditën e hënë do të zbatoj nismën anti-shpifje duke depozituar padi në gjykatë ndaj Salianit. Sipas Ballës, informacioni vërtet mund të merret lehtësisht në alb kontroll dhe opozita i ka të gjitha mundësitë të bëjë edhe kallëzim në prokurori. Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur masat kundër shpifjes duke argumentuar se në shumicën e vendeve të Bashkimit Evropian ata që shpifin dënohen me burg. Në një postim në rrjetet sociale, Rama ka përsëritur vendosmërinë për të shkuar deri në fund këtij aksioni. Shpifja dënohet me burg në 25 vende të Bashkimit Evropian. Gjysmagjela tanë të majmur nga xhepat e nga trut që kanë bërë karriera politike e mediatike duke share akuzuar pa prova, nuk meritojnë asnjë sup burgu. Ata thjesht do të paguajnë gjobën e ndotjes për çdo fëllësi që u jashtënxjerr goja, shkruan shefi i ekzekutivit në postimin e tij. Për llogari Sociologët përshëndesin vendimin e qeverisë për mbylljen e pikave të basteve dhe zhvendosjen e kazinove nga zonat e banuara, por ata theksojnë domosdoshmërinë që nismat shoqërohet edhe me politikat veçanta për rehabilitimin e atyre që kanë krijuar varësi. Vendosja një skedine sporti mund të bëhet për argëtim, por 10 të tjera më pas rrezikojnë të krijojnë varësi. Mosha të ndryshme deri dhe 14 vjeçarët luajnë sistematikisht në lojra fati. Janë të paktë ata që e pranojnë publikisht, por thonë se pjesën më të madhe të ditës e kalojnë me parashikime për fatin e ndeshjes së ardhshme. Shënere fundit që ke vënë një skedin? Dina mund të vësh në det? Sot ka shtrëzi. Po ti vetë sa vë? Po një bëjmë sa me po detyrat për ditën. Për ditë. Nuk të thotë gjë familja?
Po tani familja demi i farmoshe, ku shko 50 vjeç. Sipas sociologëve, varësia nga lojrat e fatit dhe lotot sportive po kthehet në një problem për shoqërinë. Çdo që ka një pjesëtar në familje që i frekuenton këto lojra e njeh fare mirë se çdo të thotë, sa drama sociale kanë ndodhur si rezultat i frekuentimit të këtyre lojrave. Para të shpenzuara, familje që gënjehen, familjar që kalojnë shumë kohë të vetëm. Ka edhe ndryshime në plan individual, siç mund të jenë njerëzit vinë bëhen gjithmonë më të vetmuar, mendojnë më shumë negativisht dhe rrinë në pritje të ndonjë mrekullie që herët avon do t'ju ndodhë në jetë, gjë e cila vështirë të besohet. Specialistët vlerësojnë nismën e qeverisë për mbylljen e lojrave të fatit, por kjo sipas tyre duhet shoqërohet me politika ndaj personave të varur prej tyre. Shoqëri të ndryshme marrin masa paralelisht me varësitë, edhe të punojnë për t'i rikuperuar këto varësi, për të dhënë mundësinë qytetarëve të tyre që të rimarrin në dorë jetën ose të rifillojnë nga e para jetën. Nuk jemi ne vetëm një shoqëri që vuajmë varësinë nga lojrat e fatit, por ndoshta ne jemi shumë të vonuar në këtë vendim për shkak se shoqëri të tjera ofrojnë terapi, kanë ndërmarrë masa, gjë e cila tek ne kryesisht mungon. Por ato të frenohet një pjesë e qytetarëve që pjesën më të madhe të kohës e kalojnë në loto sporti. Tani që do mbyllen, si do t'ja bësh? Si t'ja mbyllen? Do t'i mbyllen fare. Duhet online, i kanë shit në online, s'ka shumë i bunë kësoj. Numri të prekurve nga kanceri i gjirit vazhdon të rritet, ndërsa mjekët apelojnë që gratë të kryejnë rregullisht vizitat, por në jo pak raste edhe pse mund të kenë shqetësime, shumë gra refuzojnë të nështrojnë ekzaminimeve për shkak të turpit. Shqiptarët vazhdojnë të shkojnë tek mjeku vetëm kur kanë dhimbje. Kjo 65 vjeçare për shkak të turpit, siç thot ajo, gjatë gjithë jetës së saj nuk ka kryer asnjë kontroll të gjirit. Sot ka ardhur nga Valiasi në Tiranë e detyruar nga shqetësimet e shumta shëndetësore. Më shumë se sa ankthi të përgjigjes, i druhet vizitës dhe përballjes me mjekun. Çfarë shkruajmë? Kur na dhënë shumë. Çfarë është? Për para jo? Zotën s'po kena në lek se do hec, nuk na del pensioni. Ku ja mamografia është falas, për shembull, ka disa vite. Jo, po. Pse nuk e keni bërë? S'kam pas shqetësime. I ke shqetësime që ke ardhur? Më dhamë ke pjesa këtu. Në gjithë copë dhe. Mjekët tregojnë se gjatë vizitave të kryera në 10 ditën e parë të tetorit, në 25% të grave janë konstatuar probleme. Specialistët e shëndetit publik bëjnë apel për diagnostikim të hershëm, pasi kanceri i gjirit është më i përhapuri në popullat, madje edhe tek meshkujt. Sistemi shëndetësor shqiptar ka 550-600 raste të reja çdo vit. Është një kancer në rritje, me gjas për arsye të ndryshimeve demografike, të ndryshimeve në stilin e jetës riprodhuese, të mbipeshës, sedentarizmit, konsumit duhanit, dhe disa faktorë të tjerë, megjithëse duhet ta pranojmë që nuk kemi një kontroll të plot mbi shkakësinë e këtij kanceri. Fokusi i ndërhyrjes është në kapjen e hershme dhe trajtimin. Ne po ta kapim herët këtë kancer, po ta trajtojmë si duhet, mos ta harrojmë këtë, ne mund të shpëtojmë jetët. 5.000 pacientë rezultojnë të sëmurë nga kanceri i gjirit, ndërsa vdekshmëria mbetet e lartë. Sipas një studimi të kryer për shpërndarjen e kësaj sëmundje në popullat, qarku i Fierit zë vendin e parë për numrin më të lartë të grave të prekura nga kanceri i gjirit, më pas vjen Vlora dhe Tirana, ndërsa numrin më të ulët të sëmundshmërisë nga tumoret e gjirit e ka qarku i Shkodrës. Ka nisur puna për rekonstruksionin e aksit të Klos-Burrel, i cili është 8 i amortizuar. Ministri Gjiknuri tha se investimi me vlerë prej 3.7 milion euro shkrijon mundësi të mëdha për zonën e Matit. Një nga segmentet më problematik në vend, ai Klos-Burrel, do t'i nështrohet një rekonstruksionit të plot. Segmenti pjesë e rrugës Milot Peshkopi do të kushtoj 3.7 milion euro. Ministri Infrastrukturës Damian Gjiknuri, shoqëruar dhe nga Ministri e Mbrojtjes Olta Xhaçka, tha se me rekonstruksionin e këtij aksi, distanca mes Klosit dhe Burrelit do të përgjysmohet dhe se gjithë zona do të ketë përfitime ekonomike. Ka mbi 20 e ca vjet që në këtë segment nuk është bërë asnjë investim serioz, për herë të parë po bëhet një rekonstruksion i thellë i gjithë kësaj rruge dhe realisht kjo ka qenë nga nyjet shumë të rëndësishme për ekonominë shqiptare, sepse kryesisht ka dhe komunikimin ose transportin e madrave, sidomos nga pjesa e Bulqizës drejt uzinës Burrelit apo drejt portit të Durrësit. Ministri ka hedhur poshtë dhe akuzat se qeveria ka lënë jashtë vëmendjes investimet në të zonë. Ne tash ironikisht
hodhën poshtë dhe skeptikët apo ata kritikët që para ca kohësh na thonin që ne e pas kemi harruar këtë krahin. Fatmirësisht ne për herë të parë po bëjmë një investim serioz në infrastrukturën rrugore që këta e kanë pritur prej shumë e shumë vitesh. Prej disa muajsh në këtë zonë ka nisur dhe ndërtimi i rrugës së Arbërit, një investim që arrin në 244 milion euro si pjesë e skemës së partneritetit publik-privat. 11 refugjat u bën jetën tragjikisht në Greqi kur furgoni u përplas me një kamion dhe u përfshi nga flakët. Disa prej emigrantëve u dogjën të gjallë pasi nuk mundën të dilnin, ndërsa shkaku i aksidentit ishte humbja e kontrollit nga drejtuesi i mjetit. Ky është momenti kur furgoni me refugjat u përfshi nga flakët në Greqi pas përplasjes me një kamion, duke shkaktuar vdekjen e 11 personave. Disa nga trupat e viktimave përfunduan jashtë mjetit, si pasojë e përplasjes së fortë, ndërsa pjesa tjetër u dogjën. Flakët shkrumbuan në pak kohë, furgonin dhe kamionin. Sipas mediave greke, tragjedia e rëndë ndodhi mëngjesin e kësaj të shtune në zonën e Kavallas. Të 11 emigrantët të pa identifikuar dyshohet se kishin mbritur në Greqi nga Turqia për të kërkuar azil. I vetmi që i mbjetoi tragjedis ishte shoferi i kamionit, i cili edhe pse i plagosur mundi të dilte në kohë. Ai i tha policisë se kishte pranuar t'i dërgonte emigrantët në Selanik kundrejt pagesës. Dyshohet se drejtuesi i furgonit me të cilin po udhëtonin refugjatët ka pasur probleme shëndetësore, çka ka bërë që të humbas kontrollin. Policia ndërkohë po heton për zbardhjen e plotë të ngjarjes, ndërsa identifikimi i një pjese të viktimave mund të bëhet vetëm nëpërmjet ADN-s, për shkak se flakët i dekompozuan trupat. Ndryshimet kushtetuese që i hapin rrugën zbatimit të marrëveshjes së emrit do të kalojnë për votim këtë të hënë, por opozita maqedonase e udhëhequr nga VMRO është e vendosur për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. E hëna e 15 tetorit pritet të jetë vendimtare në Maqedoni nëse kuvendi do të tendojë miratimin e ndryshimeve kushtetuese në bazë të marrëveshjes së Prespos, dhe në rast dështimi vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Ndërsa Komisioni i Çështjeve Kushtetuese i dha dritën jeshile propozimit, ligjvënësi do të mblidhen në seancën plenare në orën 11, kur endi i ditës është votimi i draftit. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev në mbledhjen e komisionit deklaroi se Maqedonia nuk është larg NATO-s dhe Bashkimit Evropian, por nga ana tjetër partia më e madhe opozitare, VMRO-DPMNE, po përgatitet për zgjedhje. Deputetët e kësaj force politike janë të vendosur se nuk do të votojnë ndryshimet kushtetuese. Ish-ministri i Financave Trajko Zlaveski tha se datat e diskutueshme për mbajtjen e zgjedhjeve janë 25 nëntori, 2 dhjetori, 9 dhjetori ose në pranverë. Jemi duke diskutuar përgatitjen e infrastrukturës partijake e cila ka filluar. Po ashtu jemi duke përgatitur një program inovativ me të cilin VMRO-DPMNE do të prezantohet në zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare. Ka shumë risi, ku prioritet përsëri është rritja ekonomike dhe masat për përmirësimin e standardit jetësor të qytetarëve. Kryeministri Zoran Zaev pretendon se deputetët e VMRO-s nuk janë të lirë të votojnë pro, dhe se ata po kërcënohen. Por një gjë e tillë është hedhur poshtë nga zëdhënësi i kësaj partie, Naum Stojlkovski. Sipas rregullores së kuvendit, nëse qeveria arrin të sigurojë 80 votat e nevojshme për ndryshimet kushtetuese, procedura do të zgjasë mbi 100 ditë. Nëse ligjvënësit votojnë pro, Maqedonia do të njihet me emrin e ri Republika e Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë të deklarojnë mbështetjen për Shkupin. Me anë të një letre drejtuar kryeministrit Zaev, zëvendës presidenti Mike Pence u shpreh se vendi i tij qëndron pranë Maqedonisë në këtë moment të rëndësishëm. Ankaraja është dorëzuar përballë presionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ka liruar pastorin amerikan. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump përshëndeti menjëherë vendimin nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale. Presidenti Donald Trump ka përshëndetur lirimin e pastorit amerikan Andrew Branson, i cili prej 2 vitesh ndodhej në mastën e arrestit shtëpiak në Turqi. Lutjet dhe mendimet e mia janë për pastorin Branson. Shpresoj që së shpejti do të kthehet në shtëpinë e tij, shkruan shefi i shtëpisë së bardhë. Pas lirimit, pastori Andrew Branson shkoi në shtëpinë e tij në Izmir.
ndërsa këtë të shtunë udhëtoi për në Gjermani. Avokati i tij tha se Branson, pas vizitës në Gjermani së bashku me bashkëshorten, do të nisen për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjykata turke kishte dënuar me 3 vite burgim pastorin në akuzën për terrorizëm për shkak të lidhjeve me organizatën FETO të Gülen. Kjo gjë shkaktoi një krizë diplomatike mes dy vendeve, ndërsa solli dhe zhvlerësimin e monedhës turke. Të bësh artë dhe të ekspozosh veprat në Tiranë nuk është e lehtë, edhe piktorë të njohur e kanë të vështirë të gjejnë hapësira në galerinë kombëtare. Arti vizual në Tiranë ka hapësira, por më e kërkuara është Galeria Kombëtare e Arteve. Të gjithë duan të ekspozojnë aty, por ky vit i është dedikuar vetëm 3 artistëve që punojnë jashtë Shqipërisë. Linjat muzeale që mund të vizitosh janë të pakta, pasi galeria është ndëruar në vendin ku nga Shqipëria gjen vetëm realizmi socialist. Edhe piktorët më të mirë në vend, ata që kanë veprat në fondin e kësaj galerie, kanë vite pa i parë veprat e tyre. Punë shkombëtare, jo kombëtare, dhe i lihet më shumë hapësirë kësaja, se sa punët që janë të galerisë brenda në Bodrum, që ato po kalben. Shabani ka thuajse 24 vepra në fondin e galerisë dhe jo vetëm nuk i është kthyer përgjigje për kërkesën për të ekspozuar, por nuk ka përgjigje edhe kur kërkon të shoh se në ç'gjendje janë veprat e tij. Kam kërkuar një takim me të, që të di si është gjendja e veprave të mia. E kam thënë disa herë, po inshallah dëgohet një herë. Edhe piktori Vangel Gjigonti ka hasur pengesa për të prezantuar ciklin Historia e Skënderbeut në Galerinë Kombëtare të Arteve, derisa gjeti hapësirën e kërkuar në Muzeun Historik Kombëtar. Në periudhën kur lulëzon Renesansa Europiane, ose arti italiane, që ne i dinë nëpërmjet Leonardo da Vinci, Michelangelo, Rafaelos e tjerë. Kështu që këto jam munduar të pasqyroj këto gjëra dhe ndihet ndikimi se teknika ngjyrvaje gjitha nuk ka asnjë kritik, vetëm ngjyrvaje. Vaj është ngjyra e mbretit që quhet, kështu që të merresh me ngjyrët e vajit, domethënë ta zbërthesh edhe nga ana historike. Zbërthimi teknik editorial me filmat artistik, sepse kam qenë në kinostudio dhe kjo më ka ndihmuar ta zbërthej këtë gjë. Por ajo që shqetëson më shumë publikun është mungesa e eventeve artistike. Një vit më parë galeria ka ekspozuar punët e thuajse 30 artistëve, ndërsa nga janari i vitit 2018 e deri në janar të vitit 2019, galeria numëron vetëm 3 ekspozita. Drejtori i kësaj galerie nuk pranon të flas as për konkursin Onufri, një traditë në artin vizual shqiptar, dhe as për artistët që do të ekspozojnë. I kontaktuar nga Vizion Plus, Erzen Shkololli refuzon të përgjigjet edhe pyetjes, nëse do të sjellë vetëm 3 ekspozita edhe vitin tjetër. Megjithatë, Tirana do të vijojë të ekspozojë në muze, galeri private apo edhe në atë të Universitetit të Arteve. Vështirësitë e artistëve për të ekspozuar punët e tyre do t'i diskutojmë sot me të ftuarin e edicionit qendror. Me ne në studio është dekani i Fakultetit të Artit Vizual Ardiani Sufi. Zoti Sufi, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë mbrëma. Nisur nga kronika që ndoqëm, si komentoni 3 ekspozitet që ka sjellë Galeria Kombëtare e Arteve pikërisht këtë vit në Tiranë? Padyshim që është një situatë e zbetë për sa i përket produktit artistik i cili shfaqet në Galerinë Kombëtare. Mendoj që duhet ishte një aktivitet më i ndërvjellët, padyshim fokus në artin bashkëkohor, po dhe në historinë e artit shqiptar, ishte një kombinim i cili me një analizë kuratorësh, grupi studiues, të cilët duhet ishin padyshim tek ta shumë të zhdërvjellët, për të sjellur një aktivitet i cili të kishte një pasuri më të madhe, qoftë me ide, qoftë me qëndrime, qoftë dhe me ekspozita si numër. Këtu nuk është çështja thjesht tek numri, është edhe tek përfaqësimi, që do të thotë për Tiranën, i cili padyshim nuk është thjesht kryeqyteti i Shqipërisë, por që është në një farë mënyrë edhe kryeqyteti i shqiptarëve, domethënë në rajon, duhet kishte një fluks më të madh eventesh të mirë menaxhuara, të mirë organizuara. Nuk jam edhe për variantin që të bëjmë sa më shumë, po dhe kaq janë shumë pak për të shfaqur koncept idetë më të fundit të grupimeve të caktuara të artistëve, po dhe të aktiviteteve kombëtare dhe ndërkombëtare që mund të organizoheshin në Galerinë Kombëtare. Pra jemi dakord që duhet të afrojmë më shumë si në linjat muzeale, ashtu dhe në artistë që nuk i njohim, nuk janë të ekspozuar. Unë e kam thënë shpesh, sepse kohët e fundit kam qenë shumë i shqetësuar, jo vetëm thjesht si artist dhe pale interesit, po dhe si një person publik që merr me çështjet e artit dhe të kulturës.
Galeria Kombëtare ka hyrë në një monolog dhe ky është keqkuptimi më i madh, një monolog flet me veten, flet me muret e saj, po nuk po flet akoma qartësisht me publikun, pavarësisht që nga galeria dhe nga Ministria e Kulturës shpallen her pas here sa vizitor ka. Vizitorët në fakt shkojnë jo vetëm në galeri, po në një 2 institucione kulturore, sepse nuk ka më shumë. Ne po bëjmë një punë modestisht goxhat mirë në Universitetin e Arteve me galerin Fab, ku padyshim që fluksi i ekspozitave të mirë menaxhuara dhe të mirë fokusuara janë shumë i madh, ku nuk diskutohet që Galeria Kombëtare do të ishte lider për sa i përket përfaqësimit të veprave dhe krijimtarisë artistike. Ndërkohë këtu doja të qëndroja te Galeria e Universitetit, vetëm të vjesht ka vënë 3 ekspozita, atë të skulpturës në art urbina, por edhe Gazmend Lekën dhe Greg Rama. Çfarë premton Fab për këtë sezon? Po, jo, janë më shumë ekspozita këtë vjesht, ka dhe disa ekspozita të tjera që lidhen me historikun e pedagogëve dhe artistëve të Universitetit të Arteve, po dhe me disa ekspozita të tjera që kanë qenë alternative. Kuptohet që Galeria Fab sot nuk është thjesht një galeri, është një qendër arti e cila jo vetëm shfaq veprat e artit, po është një qendër komunikimi dhe dialogu, ashtu siç po orientohen sot shumë hapësira të artit bashkëkohor. Në këtë kontekst ne po bëjmë punën tonë me buxhete minimale, mund të themi me buxhete edhe alternative që përpiqemi t'i gjejmë lart e poshtë, duke dashur ta pasurojmë aktivitetin artistik, por dhe aktivitetin i cili lidhet me artin pamor, jo vetëm thjesht me ekspozimin e pikturave, po formatin e ri të instalacioneve site specifik, ashtu siç ndodhi me Greg Ramën dhe të tjera me radhë. Kjo gjithsesi është një punë, siç e parathash, modeste, sepse fundit Galeria Kombëtare ka një buxhet të përcaktuar nga Ministria e Kulturës, ku padyshim dhe ai element i cili ne kemi folur gjatë, çështja e onufrit, dhe jo vetëm e onufrit, po në këtë rast do ishte për mendimin tim një skandal nëse onufri nuk do organizohet, dhe kuptohet që nuk do organizohet sepse ka disa faza, disa etapa që s'janë marrë parasysh as nga ky shkollolli, por nuk janë marrë parasysh as nga Ministria e Kulturës, gjë që po asgjëson dhe të vetmin konkurs ndërkombëtar të artit pamor. Ndërkohë ne duhet kishim jo vetëm këtë, po duhet kishim edhe disa aktivitete alternativ që lidhen me fotografin, me instalacionin, me multimedian si gjuhë, dhe me shumë zhanre të cilat duhet ishin të përfaqësuara. Dhe i vetmi konkurs sot është akoma peng i paqartësisë, ku do bëhet, si do bëhet, çfarë statusi ka, kur këto gjëra janë e zaruar me kohë në optikën time. Zoti Jusufi, kam një pyetje fundit, ju jeni dekani i Universitetit të Artit Vizual. I Fakultetit të Arteve të Bukura. Fakultetit të Arteve të Bukura. Sa premtues janë të rinjt, si përballen me mediumet e ndryshme artistike që eksperimentojnë artistët e rinj në përbot? Është një moment shumë interesant përsa i përket atmosferës qoftë akademike po dhe artistike në shkollë. Ne sapo kemi realizuar për gjatë verë vjeshtës një ekspozit që është iniciuar një konkurs nga OSBE në bashkëpunim me studentët tanë. Ka qenë një ekspozit e cila në fakt i ka dhënë mundësi studentëve të rinj që të flasin për një temë siç është dëmi mjedisor, dhe këto kanë kriju pikpamje të reja në formën dhe mënyrën si studentët tanë domethënë i qasen artit. Pra nuk i qasen vetëm nëpërmjet estetikës, po i qasen edhe nëpërmjet kontekstit social, shoqëror dhe politik. Përveç kësajt që bëhet një punë për një hapje të madhe, për një pasqyrë, është dhe vazhdimi me 7 programet e studimit që në aspektin didaktik dhe pedagogjik hecin në mënyrë nga vitin në vit, domethënë të krijojë një atmosferë solide brenda fakultetit dhe universitetit. Zoti Jusufi, ju falenderoj që ishit në studio. Faleminderit juve për mundësinë. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Bashkë do të ritakojmë në edicionin e ardhshëm informativ deri atëherë natën e mirë. Mirupafshim.